Qendra e Informimit të Bashkimit Evropian në Shkodër në bashkëpunim me Ambasadën Amerikane, Departamentin e Arsimit dhe Kulturës, organizuan sesionin ndërgjegjësues kundër migracionit të parregullt përmes inkurajimit të veç zhvillimit të rinve dhe arsimit të lartë. Drejtuesja e kësaj zyre u ndal tek lëvizja e zonës Schengen, duke lëvizuar se penalitetet për shkelje vijojnë nga gjoba ditore deri në përjashtim 5 vjeçar, ndaj kërkoi nga të rinj të respektojnë rregullat. Është e rëndësishme që dini se në momentin që shfrytëzoni regjimin e lirë të vizave, nuk mund të punoni në zonën Schengen, as gjatë 90 ditëve në cilin ju jeni atje, por as edhe më tej nëse ju nuk keni një vizë punësimi. Shpeshherë agjencitë kanë prerë bileta ose kanë bërë bileta falso të kthimit në Shqipëri. Ju besoj e dini tashmë që ne në momentin që udhtojmë është e rekomandueshme, nuk është e detyrueshme që të ketë edhe një biletë kthimi, pra një datë kthimi në Shqipëri. Kjo për faktin sepse shpesh herë ne deklarojmë një datë tjetër kthimi dhe në fakt vendosim që të mos kthehemi fare kur jemi në zonën Schengen. Specialisti i arsimit në ambasadën amerikane shprehu dëshirën që të shohë sa më shumë shqiptar të studiojnë në Shtetet e Bashkuara, por nga ana tjetër kërkoi respektimin e ligjeve dhe të mos zgjedhin rrugën e paligjshme të hyrjes. Oh, I need a visa to go study in the United States. That's true. Kam dëshirë të shoh sa më shumë të jetë mundur studentë shqiptar të shkojnë në Shtetet e Bashkuara dhe të studiojnë në mënyrë të rregullt. Mos kërkoni të abuzoni asnjëherë me udhëtimet e paligjshme, pasi do të ishte në dëmin tuaj. Jeni shumë të rinj dhe duhet i mendoni gjërat për një kohë afatgjatë, pra të mos bëni gabime që mund t'ju kushtojnë nga 10 deri në 20 vite me përjashtim nga shteti përkatës. Qëllimi i këtij aktiviteti ishte informimi mbi të drejtat dhe përgjegjësitë në bazë të regjimit pa viza dhe dhënia informacionit mbi rrezikët dhe pasojat e migrimit të parregullt. Studentët u informuan mbi bursa Erasmus Plus, të financuara nga shtetet anëtare të BE-s, si dhe mundësive të studimit me bursa në Shtetet e Bashkuara. Asistenti i arsimit dhe kulturës në ambasadën amerikane në Tiranë, përfaqësuesi i organizatës rinore My Global Voice, dhan informacione për të pranishmit mbi emigracionin dhe mundësitë e studimit jashtë vendit. Kësaj natyre që edhe kriteret janë të plotësuara aty.